Një ngjarje rëndë shënua në zonë e radhimës në një prej plazheve më të frekuentuara ku një person ka goditur 5 herë në drejtim të një personi tjetër. Sipas burimeve të policisë, bëhet fjalë se të dy palët kanë qenë të afër me njëri tjetrin dhe gjithçka ka ndodhur për shkak të konfliktit mbi administrimin e këtij plazhi. Sipas burimeve të policisë, autori është identifikuar tashmë dhe shpallur në kërkim, ndërsa fatmirësisht nuk është plagosur apo vrarë asnjë person përgjatë kësaj situate. Ka pasur persona të cilët janë dëmtuar, sidomos në pjesën e plazhistëve, në tentativë për të larguar, por gjithsesi kanë qenë dëmtime të lehta fizike, siç është edhe rasti i djalit që sapo po merr disa prej materialeve që kishte lënë në momentin që po u largua nga ngjarja. Kjo ngjarje tejet e rëndë është e para për këtë sezon veror dhe pikërisht në një prej plazheve më të frekuentuara të radhimës. I altri 4-5 e tutta, no, tutta gente che scappava, ho sentito che veniva là dal parcheggio, dal bar, quella zona là, ma no. Vi siete spaventati? Ma all'inizio sembrava un gioco, non lo so, anche perché il rumore strano, tipo da noi si chiamano le scacciacani, no? Non una pistola vera. Poi invece c'era la gente spaventata, quindi ci siamo alzati, siamo andati un po' più là, poi dopo abbiamo visto che era rientrata la cosa, quindi... La spiaggia era piena? Non piena, però c'era abbastanza gente. E in quel momento quando hanno sparato? Molte persone che venivano giù e si nascondevano là sotto. Grazie. Prego.